Dë muaj nga njësja gërmimeve në dragotet e pelenës, dërë i janë gjetur e shtratë e 108 ushtarve grek të rënë në luftën italo-greke. Shtabi për gjithë shumë i ushtëris greke njofton se e shtratë e gjetura janë endë të pa identifikuara. Pas i më parë, duhet të kryen ekspertiza laboratorike në spitalin ushtarak të Athines dhe se identifikimi dhe të jetë një proces i gjatë. Në laboratorin e biologjisë molekulare në Athinë është kryuar një database me kampion Gjaku nga pasarës të ushtarve që humbën jetën e luftën 1920-21 Në njëftim në shtabit të përgjithshëm, thua se deri më sot janë mbledhur më shumë se 360 kampion gjaku, gjë e cila dëshmon interesin e lartë nga ta afer e të rënve. Gërmimet për eshtë atë ushtarve grek të rënë gjatë luftës italo-greke, ka njësur në fund të janarit në kuadrë të marveshës e ministrave të jashtëm, ditmir Bushati dhe a grek Niko Kocijas, njësja gërmimeve, ka që një kërkesë e hershme e palës greke.